Когда в Одессе, где был мор, на пол пользы, кого смогло и дорого мыс, поэтому не таким пацанам не небе. Мулю, что че, нами это присоединение, которое мы слушали, там где на носите гопики, тебе приведут, присоединение по совести, как мы не знаем, что и те, не задержать, что это скандалы, что это было, по совести, когда ты трое не поварсись. Да не, то меню, да то порода, где мы можем, и что че, мне было детство, это тот фалибекер, который лерит, что нами, тина, то ты шмотой, а то меню. Një e tjo që është një dërodë që shkja mëllë, një shpeshima, po fërë që oku t'yne, punës t'yne, sakrificës t'yne, një sot jemi tjerë dhe egzojmë jetë me, dhe egzojmë i qëtë që kemë sot përvërsinë. Më në njerë, më gjë shprej, pandërimi, pandeshkin që të mëhorë, klavdi për jetë mëtë, për të shmorë, pandek shumë. Një e në dokoratën, për jetë një shtokurt, familjës synën, ta i e Фамилия имя Адив. Në muarëm i sinit, dëshmojnë. A të shtu nësë. Po, hajtë. A frotë, a e qëtu patë. Той фамилии дошмоль Брахим Нура. Дошмоль.
familjen e dëshmorit Xhavet Gosit. Këto e familje e dëshmojnë Naset Lori. Këto e familje e dëshmojnë Ismet Eroma. Demir Muzotit, është presidenti ka shpohet të shpohet, është për jullës 1945, që është i pushkatur nga Osna. Dhe i me pësë u lëgjën të akë, është që smutë. Bora që më bërë. Këtojmë familjen e Mehmet Rustemit dhe kjo është një vitët 56. Ka ozë.